si vendim më të rëndësishëm të Këshillit të Ministrave, veçoj atë të rritjes pensionave. Këshilli i Ministrave miratoi sot vendimin për rritjen pensioneve në bazë të indeksit të çmimeve. Rritja e pensioneve do të bëhet për gjithë kategoritë e pensionistëve dhe ajo do të jetë në masën e 1.6%. Rritja e pensioneve 1.6% është më e lartë se një vit më parë, ku pensionet u rritën me vetëm 1.3% dhe më e lartë se inflacioni i çmimeve të këtij viti që ka qenë 1.2%. Rritja e pensioneve, vendim për cilën e morëm sot, do zbatohet nga data 1 gusht e vitit 2016. Efektet financiare për zbatimin e këtij projekt vendimi nga data 1 gusht e këtij viti deri në fund vitit llogaritet në shumën e 662 milion lekëve dhe do të përballohen nga fondet e planifikuara për rritjen e pensioneve në buxhetin e shtetit të këtij viti, pra në gjysmën e dytë të këtij viti. Dhe kjo si pasojë e performancës shkëlqyer që po bën sistemi i ri i pensioneve në vendin tonë.